E promit që jemi rikthyer në rubrikën magjikët ku çdo javë para jush prezantojmë të vegjël me talentet e tyre të shumta. Për sot për juve është një këngëtare shumë speciale e televizionit Kanal 10 dhe është Bena Ahmeti. Përshëndetje Bena. Përshëndetje. Mirë se erdhe në emisionin Familja Jonë. Mirë se u gjeta. Të kemi ftu se ti je një këngëtare e re dhe e ke realizuar një super këngë për 8 marsin. Apo na tregon më pas si e fillove ditën sot, meqense ke qenë në shkollë dhe gjetë kohën për më ardhmë në emisionin ton. Qysh ke kaluar në shkollë? Mirë. Apo shkon në mëngjes apo pas dite? Jo, në mëngjes. Në mëngjes. Në cilën klasë është Bena? Në të parën. Në të parën. Bena tash po besoj edhe pak, keni me pas festën abetares edhe ku keni me festu ato shkronjat që i keni mësu. Bena, ti për 8 mars e ke realizu një super këngë që po dëgjohet shumë. Apo na tregon pak për kë është kënga? Për gjyshe. Bena ka realizu një videoklip dhe një këngë për gjyshen zonjen Mihane Ahmeti që ja ke dediku këngën. A në tregon për qëfar arsye ke bo? Për një dhurat? Po, për një dhurat. Dhurat për 8 mars, për gjyshen. A në tregon, ti mu pak ma heret më tregove që gjyshja një kohë ka qenë pak e sëmurë edhe ti ke fillu me i këndu. Po. E më pas taj? Shëru. Është shëru. A ka ndonë ndo njëherë me telefonu gjyshën edhe me i këndu? Ka njëherë po. Ka njëherë po. Edhe gjyshëja pa dyshim që ndjehet shumë mirë kur të ndëgjën të këndu. Edhe tash po besoj kemi telefonu ma shpesh edhe me i këndu. Po tash kemi a këndu këngën të nda po? Po këmë këndu. A na të rëgon pak tekstin e këngës? Hajde kënoj e pak? Ne miliona lule do ta kërkosh, s'ka si arome saj, shpejt do ta kuptosh, me zërin e ëmbël, pra holla tregon, ato duar tarta, fëmijët levaton. Bravo Bena, një tekst shumë i bukur, edhe po besoj të gjitha gjyshet i kanë duart e arta dhe lidhatojnë nibrit edhe mbesat e tyre. Bena, ti më tregove pak më herët që gjyshja po ashtu të këndon prala, të reciton prala edhe të tregon nga historitë më të ndryshme. Cilën prallë më së shumë ti e ke qefti me ta tregu gjyshja? Kësëlkuqen. Kësëlkuqen. Gjatë ditve kur jeni më të lirë, e kaloni kohën me gjyshën? Po. Zakonisht, qëfar bëni me gjyshën kur jeni në weekend apo në ditët të duaj kur jeni me gjyshën? Kërkoj me najtë e gjyshëa, gjithësët, hajde vina këtu edhe ta të rëgon një prallë. Edhe ta të rëgon prallën e? Kësëlkuqes. E zogut? Zogut zdi. Zogut nuk i të rëgon prallë, a vetëm benës? Apo edhe të dyve bashkë? Se zogut ka njarë nuk vjanë, në alitët. A po? Okej, Bena, ti këngën kër e ke realizu, pa tjetër që e kemi mendu me bo me një videoklip. Po. Që videoklipi është dhënë premier në me 8 mars dhe televizioni Kanal 10. A na të regon në cilat vende i ke gjiru, kër ke shku të lulishtja? Të një lulishtja kom shku, po? Të një shpi edhe të një sol. Të një salë, të lulishtja, po ashtu ku do që ke shku e ke marrë edhe gjyshen me veti? Po. Sepse kënga i kushtohet gjyshes. Po. A është kjo kënga edhe për gjyshet të tjera? Po. Sepse të gjitha gjyshet janë të mira. Apo? Po. Në ditën e gjërimit, kalzona ma tepër se ti edhe ke ndru veshje, je do këshën bukur, atë kam pëlqy veshjet, të regona pak qka ke vesh në videoklip? Komplet reja, e tani veç dy komplet reja ju shumë. Oke, edhe kusht ka ndihmu me u vesh? Mami. Mami, pa tjetër që mami është dhura djatë e Benës, apo jo? Po. Kujdese gjithmonë që Bena me shkëlqy. Bena, ne përbësaj edhe në sfondë kena me lëqu këngën e Benës edhe mi u tregu krejt shikuzve që ky klipi dedikohet gjysheve për 8 mars që dëshirojnë me dhuru një dhurat kaq të bukur
për gjyshet. Ti të regove pak me heret që saher i këndon gjyshes, gjyshja shërohet, gëzohet, a na të regon së fundmi kur ke bisedu me gjyshen, a i ke këndu? Po. A e ke këndu këtë këngë? Po. Okej. Ti tash me rrugën e rejtë muzikës, a ke me realizu këngë të reja? Po. Kur ke me realizu? Verës ose pran verës. Okej, verës ose pran verës. A kanë me qenë me videoklip edhe këto? Po. A dyshim që po. Do të merë pjesë edhe në për garat të ndryshme besoj? Okej, okay. Bena, unë të falenderoj shumë ty që ke qenë pjesë e emisionit Familia Jonë. A kemi në ardhë prapë në emision për dalin këngë të reja? Po. Okej, okay. Apo i përshëndesim krejt ata që përna ndjekin? Po. Përshëndeti? Miru pafshim. Miru pafshim. E pra meq, ishim me Bena Metin, këngëtaren e re dhe yllin e televizionit Kanal 10. Pa dyshim ne këtu do të ndahemi për t'y lënë takim të shtunën tjetër. Por pa u përshëndetur, duhet që ti përmendim të gjithë partnerët tanë të cilët të mbështesin emisionin Familia Jonë, që është Natura Terapi, Qumshtorja, Vita dhe Fabrika e Mobiljeve Graniti. Po ndjekim këngën e Benës dhe ju lëmë takim të shtunën arshme në ora 17. Do